الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريمت إتاكوين وتم الله تمضروار وتم الله نفلندرويم وتم الله تمبشتيتمي ذا وتم بري الله تنديم ذا فالي كركويم. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjitha ta besimtar musliman që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër besimtar, njeriu në jetën e kësaj bote ka dy përzgjedhje, sepse kështu janë të ndarë njerëzit. Përzgjedhja e parë, edhe përzgjedhja fatlume, edhe përzgjedhja më e mirë është që të jesh rob i Allahut. Dhe përzgjedhja tjetër, përzgjedhja më e frikshme, më fatkeqe është që njeriu të përzgjedhë për veten e vet të jetë rob i djallit, rob i shejtanit të mallkuar. Pej kure ka kriju Allahu njeriu në parë, e deri sot, e kështu do të vazhdojnë deri në ditën e gjykimit, njerëzit janë të ndarë në këto dy grupe. Kështu ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Ka thonë fennasu rajulan. Njerëzit janë dy lojesh. Njerëzit janë dy lojesh. Për lojnë e parë ka thonë rajulun, berrun, taqijun, kerimun ala Allah. Loj i parë i njerëzit janë ata njerëzit bamirës. Janë ata njerëzit e devatshëm. Janë ata njerëzit bujarë para Allahut Dhul Gjelal. Dhe loj i dyti njerëzit ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, rajulun fajirun, shekijun, hejjinun ala Allah. E loj i dyti njerëzve janë ata njerëzit jo besimtar. Fajir është kafir, jo besimtar. Tjetër, loj i dyti njerëzve janë ata njerëzit që janë të pafatë, apo janë ata njerëzit që kanë fatëzi, dhe janë ata njerëzit të cilët bojnë dhunë edhe pa drejtësi para Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj, e lusim Allahun e lartësuar që të na bën neve dhe juve të gjithë besimtarët që të jemi në lojën e parë të njerëzve të cilët janë bamirësa, janë të devotshëm, dhe janë bujarë, janë fisnik para Allahut subhanahu wa ta'ala. E pa dyshim se këta robrit e Allahut, Allahu i ka përzgjedh për veten e vet. Është përzgjedhja hyjnore për racën njerëzore. Pra robrit e Allahut janë përzgjedhja hyjnore për racën njerëzore. Dhe këta robrit e ti të veçant, i ka përmend Allahu subhanahu wa ta'ala në ajetet përmbyllse, në ajetet e fundit të surës El Furqan. Dhe i ka përmend Allahu subhanahu wa taala një nga një këto grupe që janë robërit e Allahut, e ne inshallah taala prej sot do të fillojmë me grupin e parë të tyre, edhe do të mjaftojmë me kaç. Dhe Allahu taala
për robërit e ti thot, wa ibadur rahmani ledhina jemshuna alel ardi hauna. E robërit e Allahut janë ata të cilët ecin të qetë në për tokë. Mas pari, kush janë ibadur rahman, robërit e Allahut? Ibadur rahman janë ata të cilët e kanë në vetën e tyre çdo cilësi të mirë të mundshme. Pra, robi Allahut, nëse e shef atë, dallohet me sjelljen e tij. Robi Allahut, nëse e shef atë, dallohet me besnikrinë e tij. Robi Allahut, nëse e shef atë, dallohet me zemrën e pastër të tij. Robi Allahut, nëse e shef atë, dallohet me veprimin e gjymtyrëve të trupit të tij. Robi Allahut, nëse shef atë, e shef modest. Robi Allahut, nëse shef atë, e shef të pastër. Robi Allahut, nëse shef atë, kur flet, fol, fjal, që të knaqin, fjal të mira. Robi Allahut, nëse shef atë, është zbatusi premtimit. Robi Allahut, nëse shef atë, është gjykus me të drejten, gjykon vetëm me drejtësi. Robi Allahut, nëse shef atë, është bujar, human edhe solidar në raport me njerëzit e tjerë. Robi Allahut i vërtet, nëse e shef, ju e përparësi të tjerëve në punë të mira para vetës e vetë. Me një fjalë, kritë këtu me i përmbledhë, që do cilësi e mirë, e mundshme gjindë të këta që ka janë ibadur Rahman. Pra me i përmbledhë të gjitha cilësit e mira dhe me adhoni njërit, a i konsiderohet ibadur Rahman prej robëve të Allahut. A i konsiderohet prej robëve të Allahut. Vlaze mos harani. Me qenë rob i Allahut, do të thot me qenë i lumtur, i panvarun prej njerëzve, i panvarun prej botës materiale, i panvarun prej botës politike, i panvarun prej miqve, prej dashamirve, prej familjes, i panvarun prej pushtetarve, i panvarun prej të gjithve. Dhe me thonë, i kje kratë flotëran, i qetë, je i lirë, as kujtë si dhe të rohësh përveç Zotit. Këta janë robërit e Allahut, që jetojnë të qetë, janë të lumtur dhe nuk janë të robruar prej dikoj tjetër. Karshi këtyne që janë, robrit e Allahut i badur Rahman, i kjek nena në anën tjetër, e i badur shejtan, robrit e shejtanit, të mvarën, të prangosën, të lidhur me zotimin që ja kanë dhonë shejtanit malkuar për me bokeq. Pra janë të mvarën prej shejtanit, janë të mvarën prej punëve të këqija, prej punëve të haramit, edhe me një fjalë, nëse i takon, këta robrit e shejtanit i shef sjellet e tyne jo të mira. Fjalët e tyne i shef jo të mira. I shef që janë të ngurt, i shef që janë të vrasht, i shef që janë të ashpër në raport me muslimanët. Robrit e shejtanit janë vetjaka, gjithçka që është e mire dojnë për veten e vetë. Robrit e shejtanit i kanë zemrat e ngurta, nuk e pranojnë hakun, veç ashtu vetë ata që shdojnë. Robrit e shejtanit refuzojnë hakun dhe e pranojnë jetë vërtetën. Robrit e shejtanit mashtrojnë. Robrit e shejtanit tradhtojnë. Robrit e shejtanit kore premtojnë, nuk e zbatojnë. Me një fjalë, të gjitha cilësit e këqia, nëse i mbledhëm dhe jadhëm një njëri, atër ato e quajmë rob i shejtanit. Allahu na ruajt neve edhe juve prej tyre. Andaj, njetën e njeriut ka pozita, mbi pozita, ka shpërblime, mbi shpërblime, ka vlera, mbi vlera, ka autoritet, mbi autoritet, mirë po pozita ma e lartë, vlera ma e lartë, autoriteti ma e lartë, vendi ma e lartë është me qenë Abdurrahman, rabi Allah. Me qenë prej këtyne që i ka qëjtë Allahu i badur Rahman, me qenë prej rëbëve të Allahot, kjo është pozita, kjo është nderi, kjo është autoriteti maj lartë i mundshëm që mund të ipet dikujt në jetën e dënjas. Allah i na bof neve edhe juve prej tyne. Nëse njeriu është rëbë i Allahot, edhe këtë e pranën me tërë qenjen e ti, e pranën me vullnetin edhe dëshiren e ti, atëherë, kësë zëtëni e ka zotin e vetë, dhe të mirat e zëtëni se ti, zotet e ti, janë për këtë njeri, që ka pranu me qenë rabi Allahot.
Nëse njeriu pranon me qenë rob i shejtanit, runa Zot. Nëse njeriu pranon me qenë rob i shejtanit me dëshirën e tij, atëherë të gjitha të mirat shejtani merr për veten e tij, e të gjitha të këqijat ja jep robit të tij. Qysh ndodh kjo kështu ndodh? Qysh nuk ndodh? Kush po i nxit njerëzit me urrë? Kush po i nxit njerëzit me umyt? Kush po i nxit njerëzit me shantazhu njerëzit? Kush po i nxit njerëzit me i vrarë njerëzit? Pa shejtani, pra të këqijat që vinë prej shejtanit i takojnë në robit shejtanit. E në ditën e gjykimit, nëse ka ndaj të mirë ai çaj thot Zotit, thato Zotët ta musum kanë pa. Unë e këtyne pejgamber si kumë quë, unë e këtyne libra si kumë dhonë, unë e këtyne djetarë si kumë quë, unë e këtyne gjamia si kumë ba, pëse më kanë besu muë? Edhe ju thëtë atyne që e ka një ushtrit madhe, runa zëtë shejtoni, këjti shkojnë mas, në ditën e gjykimit, edhe thëtë, felat e lumuni, u e lumu e në fëse kumë. Mosu më fajsani muë, mosu më fajsani muë, mosu më aleni fajnë muë, mosu më alkani muë, mos um nëmni mua, po malkën e veten, fajson e veten, nëmën e veten, se kur s'um keni pa. Kështu tash, në ditën e gjykimit të mirat po do mi alon veti, ndërsa të këqijat po do mi alon në rob vet. Andaj keni kujdes. Keni kujdes se punët tona, punët e juaja janë dy llojesh, ose punët e këtyre robëve të Allahut, ose punët e këtyre robëve të shejtanit. Andaj çfarë duhet ndërmarr? Çfarë masash preventive duhet me ndërmarr? Para se ta bojmë një punë me qitë në kandarin e Zotit, me qitë në peshoren e Allahot, edhe me peshu, që kja e ka domin ma shumë, atë dobin, vala e ka dobin ma të madhe, atëherë e bojmë, vala e ka domin, zararin e ka ma të madhe, atëherë largohemi prej saj. Tjetra, robrit e Allahot, në fillim Allahot për i përmenë, për thëtë, e ledhine jem shune ale lë ardi hëuna, janë ata të cilët kur ecin, je ecin të qetë. Kur ecin, mas parë jem shumë, që ka do me thonë? Që ka do me thonë ecin? Do me thonë ata ka do që levizin. Zdo levizje e tyne, zdo hap që e qesin mara dhe mirë. Ecin e kanë do me thonë të bereqetshme. Ecin e kanë të hjeshme. Ecin e kanë të mirë. Ecin e kanë të rjekse. Ka ec atyne ju lakmanë. E shef të ecë, të pelqen ecë atyne. Ecë atyne nuk bëhet për diçka tjetër. Ecin vetëm aty ku është i kënaqur Allahu. Hapi ti nuk shkon runa zët në për kafiteri apo klabet natës, apo diskoteka, apo në për venet e alkoholit, apo në për venet ku ushtrohet prostitucioni, apo në për venet ku bëhen haramet, së mëne që ta i hapin, nuk ecë ka ma atinë në haram. Që ta janë që ecin dhe më thonë të qetë. Eci atyne bëhet aty ku është i kënaqur Allahu. Ishe në për shkolla, ishe në për universitete, ishe në për fqinj duke vizitue, ishe duke ecë tek fukarat, tek të smurët, tek të nevojtarët, ishe duke shku në gjami, ishe duke shku në ders, ishe duke shku e aty ku është i kënaqur Allahu dhul gjelal, Allahu në bof neve edhe juve prej tyne. Pra, jem shune ale l'ard, eci në token e Allahut, vetëm aty ku është i kënaqur Allahu. Se nuk bënë vlazen me ecë në tokë të Allahot, e me shku aty ku është i kënaqur Allahot, se jetu e shvëdzu teritorin e Allahot. Të nëse dënë me bo haram, mos ecë në tokë të Zotit Gjellëshanuhu. Nëse dënë me bo haram, mos e shvëdzu qilin e Allahot Gjellëshanuhu. Nëse dënë me bo haram, mos e thith ajrin e Allahot, mos e merë këtë oksigenin që nga ka dhonë Allahot gratis. Nëse dënë me bo haram, mos e shfrytëzo diellin dhe dritën e Allahut. Nëse don me bo haram, mos i shfrytëzo beriqetet e Allahut që na i ka dhënë poshtë edhe lart. Dil dikun tjetër, në një botë tjetër. A është e mundshme kjo? Nuk është e mundshme, është e pamundshme. Atëherë pra, çka ec vetëm aty ku është i kënaqur Allahu subhanahu wa taala. Ecin heunen, po thot Allahu, të qet. Të qet, çfarë do të thot? Ecin duke ditën ecin duke ditur se Allahu për i përcjell. Edhe për çdo hap që e bojnë, e ka në mendjen dhe zemrat e tyre Allahun. Edhe din se me këtë hap që po e bojnë, janë duke e knaqë Allahun që leshonu. Këta nuk e kanë frikë për cilën e kamerave, apo monitorimin nga kamerat, apo monitorimin nga mediat, apo monitorimin për cilën nga gjemati, apo nga populli. Jo, këta e kanë dërtë që të monitorimin që e kanë nga Allahu dhul gjenal.
Këta kanë dërtë qka po shkujnë engjëjt me laqet, jo qa po shkujnë mediat për ta, jo qa po flasin njerëzit për ta. Që kjo është që jetë si qetë në tokën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ecin me modesti, nuk kanë mendje madhësi në ecin e tyre, nuk kanë klyrat, kryllartësi, nuk kanë mburje, nuk mburën, por ecin modest, ecin të qetë. Kanë thonë komentatorët e Kur'anit, jem shune alel ardi hevna, ecin tokën e Allahut të qetë, ecin tokën e Allahut duke mos bërë gjënahë kur. Ibn Abasi ka thonë, ecin të qetë në tokën e Allahut duke ju për ullë, duke ju nënshtru Allahut, duke bo mirë edhe duke qenë modest. Kështu janë robrit e Allahut, Allahu na boft neve dhe juve prej tyne që të ecim në këtë mënyrë që është i kënaqën Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj Allahu çka thot? Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. E kur atyre ju drejtohen me fjalë ignorantët, e kur atyre ju flasin ignorant me ignorancën e tyre, qalu salama, ju thojnë aty në ignorantëve paqe, shpëtim po dojna veç, s'po dojna konfrontim me juve, s'po dojna pra polemika, me polemizua, s'po dojna me ushty, s'po dojna me pas mas marveshje divergjenca me juve, ju thojnë kalu selama. E mire, kush janë këta gjahilun? Wa idha khatabahumul gjahilun e kalu selama. Kush janë këta gjahilat? Me përkëthyn gjuhën Shqipe i bjen ignorant, po veç ignorant prap nuk e ka për këthimin adekuat. Gjahil, kanë thonë ulemaja, është ai cili nuk e njef Allahun Gjellëshanu. Gjahil është ai cili e njef Allahun, po nuk i për ullet Allahot. E din që e ka Zotin, po nuk i për ullet, nuk i bën ruku, nuk i bën sejde, nuk i bën namaz, nuk bën agjerim, nuk jep sadaka, nuk jep zekat, nuk rin haxhin, nuk respekton prindrit, nuk respekton me të vjetrit, nuk mëshiron të vezhlit, nuk është dobi prurs, por çka është i damshëm, është i padobeshëm në shëshni. Gjehli njëranca ma e madhe është me i njërue shpërblimet e pakufishme të Allahut, dhe gjehli njëranca ma e madhe është me i njërue dënimet e dhimshme të Allahut. Dhe gjehli tjetër është me i njërue realitetin e dënjas. Pra, ai që i njërën shpërblimin, apo shpërblimet e pakufishme të Allahut, edhe është i panvarun prej shpërblimeve, të Allahut është i njërënt. Ai që i njërën dënimet e dhimshme të Allahut, e dënimet e Allahut janë runa zëtë të pa imaginuara, edhe mbahat i sigurt, edhe rreni qetë para dënimeve të Allahut, kër i bën gjënahet, ai është i njërënt. Ai që i njërën dënjan, edhe thë, s'ka lidhe që ka bëjën e këtu, që tu për mua gjenete, gjenemi, unë jem vetë të zëtë, runa zëtë, thëtë kështu, ai do të thëtë është i njërënt. E këta i njërëntët, kur i flasin e robit Allahot, e provokojnë, e nënshmojnë, e etiketojnë, qka e thëtë kë? Paqe. Qka e thëtë kë? Shpetim. Allah më shpetoft. Allahu më rujt pe juve. Allahu më rujt pe tirkeqës e juaj. Edhe largohet. Pse? Se ka Zotin që je paqe. Esselam. Kush e paqe dhëns? Kush e je paqen? Nga buron paqja? Nga Allahu dhul gjelal. Cili sistem e promovan paqen? Islami, se është feje paqes, e cilët njerëz e manifestojnë, e tregojnë paqen, muslimanët se jenë muslim, njerëz paqësor, andaj këj thëtë, unë e kom Zotin e paqes, fejnë e paqes, edhe vetë jenë paqësor, me juve njërëndër nuk duhet, do të thëtë, me pas mas marveshje. Andaj e lusim Allah, subhanu wa ta'ala, të na bën neve edhe juve prej atyre të cilët ecin të qetë, modest, në ruzullin të aksor, ecin aty ku knaqet Allahu, e nuk ecin aty ku është i dhruar Allahu. Dhe lusim Allahun të ala, që kur të takohemi me njerëz ignorant, të kërkojmë veç shpëtimin, veç paqen e jo konfrontimin, apo dhunën, apo diçka të ngjajshme. Aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa li sairil muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله حمد الكاملين وأفضل الصلاة وأتم تسليم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pastaj të ndëruar vëllezër besimtar, robërit e Allahut, janë ata të cilët gëzohen me të mirat e muslimanëve dhe hidhërohen, mërziten me fatkeqësitë me sprovat e muslimanëve. Robërit e Allahut janë ata të cilët janë në shërbim të Allahut natën edhe ditën. Robërit e Allahut janë ata të cilët janë në shërbim të vetvetes, në shërbim të familjes, në shërbim të popullit apo komunitetit ku ata jetojnë. Elusim Allahun Teala që të na bën neve edhe juve prej atyre. Inshallahu Teala në javët në vijim do të flasim për cilësit tjera të robët të Allahut. Elusim Allahun që të na jap këtë knatësi, që të na jap këtë komoditet, këtë rahati, këtë luks me qenë prej robëve të devatshëm të Allahut Subhanahu wa Teala. Allahu na falë neve, prindrit ton, dietarët ton, ulemat ton edhe të gjithë muslimanët kudo që janë. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid ibadallah inna allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis sala yarhamukum allah la ilaha illa allah محمد رسول الله